Përshëndetje. Sini, si kaluat? Mirë mos lëvizni. Por i vaksinohani. Shumë mirë, shumë. Si ishte doza e parë? Patët një efekt anëso? Asgjë. Shkoj mirë, mirë. Me shëndet tani doza e dytë. Përshëndetje, Sini. Si kaluat? Nëna mirë? Mirë? Ka lezete që shumë shumë mirë. Kushtet janë shumë të mira për ju mbi të gjitha, po edhe për mjekët që ofrojnë shërbim. Që gjithë çdo gjë është si që duhet. Ju falenderoj shumë për punën që keni bërë në përmjet ju është gjithë sistemin, sepse edhe në një vit të vështirë nuk e kemi ndalur për asnjë moment punën për gjithë programin e imunizimit për fëmijët. Shumë faleminderit. Përshëndetje, jeni mirë. U kry edhe doza dytë, shumë mirë. Shpejt, mirë, sa të mirë i kemi, gjithë vaksinatorët po bëjnë një punë fantastike. Edhe ju tani jeni më të mbrojtur, me dozën e dytë edhe dy javë. E kalu, ma, së patë mik. E kalu, dhe. E gjitha ato kujdesi duhet vijoj, pa më vërsi shfaksit që jemi në një situatë të mirë përsa i përket gjithë situatës epidemiologike, duhet që të vijojmë të jemi të kujdeshëm. Fakti që këtu në Synej shohim që ka përfunduar dhe rehabilitimi një tjetër qendre shëndetësore, një qendër e cila ofron shërbim për më shumë se 13,000 qytetarë, patjetër që është një ndër ato objektivat përmbushura edhe premtimet përmbushura për banorët e Synejit. Është një qendër e cila tashmë ofron standarde bashkohore sa i përket cilësisë së shërbimit ndaj qytetarëve, por gjithashtu edhe kushte shumë të mira pune për mjekët, për infermierët, pasi kjo qendër tashmë është një qendër model, ashtu sikurse janë të 300 qendrat shëndetësore të cilat janë pjesë pra e programit tonë të rindërtimit dhe rehabilitimit të gjithë qendrave të kujdesit personal. Programi i rehabilitimit dhe rindërtimit të qendrave shëndetësore dhe ambulancave kudo në vend do të vijojë, pra nuk përfundojmë vetëm me 300 qendrat dhe ambulancat të cilat tashmë janë në finalizim dhe janë pra përfunduar, por do të vijojmë derisa edhe qendra më e fundit apo ambulanca më e fundit në zonat më të thella të jetë pra rehabilituar dhe të ketë kushte dhe standarde bashkohore për t'i ofruar shërbim sa më të mirë qytetarëve tanë. Nga ana tjetër, ashtu sikur se po vijon në të gjithë vendin, edhe këtu në qendrën shëndetësore Synej, vaksinimi i banorëve është duke vijuar, janë vaksinuar më shumë se 670,000 qytetarë deri tani, ku më shumë se 210,000 qytetarë tashmë e kanë kryer dozën e dytë të vaksinës, pra janë më të mbrojtur. Dua që të informoj këtu se procesi i vaksinimit po vijon me ritme shumë të mira. Sot presim sërish dozat vaksinave Pfizer, nëpërmjet kontratës sonë me Pfizer dhe gjithashtu edhe kontratës pjese mbështetjes bashkimit Europian, do të mbërin sot në vend 12,870 doza të vaksinës Pfizer, ndërkohë që ato do të shpërndahen me njëherë në gjithë teritorin për të vijuar qoftë me vaksinimin e kategorive të planifikuara, qoftë me rivaksinimin, pra me dozat e dyta me këtë vaksinë.